Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse vuani nga osteoporoza, këtë gjë duhet ta dini me patjetër, para se të jetë vonë për ju. Osteoporoza është sëmundja e kockave, e cila ul densitetin kockor dhe nuk ka shenja të mirëfillta për të kuptuar. Osteoporoza është një patologji që prek kockat dhe në të cilat ato bëhen të brishta, të dobta dhe të lehta për të dëmtuar, ose edhe për të thyer. Kjo vjen si rezultati një rënje të mineraleve dhe forcës së kockave që me kalimin e kohës shkakton osteoporozë. Ndërsa efektet e osteoporozës shpesh jenë të moshuarit, çrregullimet zakonisht fillojnë të duken edhe në grup moshat e reja, sidomos në më shumë në ato të mesme. Kockat janë më të fuqishme në mesin e të 20-tave tek një person, prandaj është e rëndësishme që të kemi një themel të mirë, që në fillim për të mbajtur kockat e shëndetshme deri në fund të jetës. Në Shtetet e Bashkuara, 10 milion njerëz janë të prekur nga osteoporoza, 80% e tyre janë në femra, dhe 34 milion janë në rrezik për zhvillimin e sëmundjes, shkak është densiteti i ulët i kockave. Këto dëmtime gjithashtu mund të rezultojnë në paaftësi të përreshme, paaftësi të kthyer në punë ose për të kryer aktivitete të përditshme. Osteoporoza mund të shkaktojë simptoma të dukshme. Pacientët mund të mos e dinë se kanë osteoporozë, derisa të kenë thyer një kock dhe mjeku t'i kryej ekzaminimin. Thyerja vertebrale ose spingale, që ndodh për shkak të kockave të dobta të shkaktuar nga osteoporoza, eshtrat e shtyllës kurrizore mund të thyhen, dhe si rezultat i dëmtimeve, edhe më të voglat mund të lidhen me rënjen ose me tashtimin e osteoporozës. Thyerjet, frakturat ndodhin në kockat e vogla të këmbëve për shkak të lëndimeve të përsëritura, zakonisht me trauma minimale. Personat që kanë osteoporozë janë në rrezik më të madh për fraktura të këllkut ose të kokës së femurit. Është një rënje e thjeshtë që mund të shkaktojë thyerje të kokës së femurit tek një person me osteoporozë. Për shkak të dobësimit të kockave, këto dëmtime mund të kërkojnë një kohë të gjatë ose janë të vështira për të shëruar plotësisht. Frakturat që lidhen me osteoporozën mund të rezultojnë me dhimbje dhe paaftësi të konsiderueshme. Pasojat nuk japin vetëm sëmundje, por edhe vdekje. Ka 20% të pacientëve me fraktura të këllkut ose të femurit, të cilët vdesin brenda një viti, pas lëndimeve të tyre nga 1/3 do të mbeten në një spital rehabilitimi për të paktën një vit. Pacientët që kanë një frakturë vertebrale ose kurrizore janë më të rrezikuar për zhvillimin e thyrjeve të tjera. Forca kockore është e lidhur me masën kockore ose dendësinë, e cila i referohet sasisë së mineralizimit që mbetet në kocka me kalimin e moshës. Sa më shumë të dendur atje në kockat, aq më shumë të forta janë ato. Por cilët janë faktorët që përcaktojnë fortësinë kockore? Ndër faktorët mund të jenë genetika, faktorët e mjedisit, marrja e medikamenteve, etinina, gjinia dhe plakja. Gratë të prirën të diagnostifikohen me osteoporozë më shpesh se sa meshkujt, sepse pasi ato arrin nivelin e ulët e estrogenit në menopauzë, mund të shkaktohet ulja e dëndësisë së kockave. Por estrogeni ndihmon në ruajtjen e densitetit të kockave tek femrat. Gratë pas menopauzës mund të mbasin deri në 4% të masës kockore çdo vit në 10 vitet e para të menopauzës. Osteoporoza shpesh diagnostifikohet me grafi të kryer kur kemi në ndonjë frakturë të kockave, por derisa ajo zbulohet me grafi, mund të ketë humbje të konsiderueshme të masës kockore. Për këtë sëmundje, këto grupe personash duhet të kenë një vëmendje të veçantë dhe duhet të bëjnë ekzaminime të rutinë për të mos ndaluar trupin e tyre së funksionuari dhe për të parandaluar osteoporozën. Të gjitha femrat e moshës 65 vjeç e sipër e kanë të detyrueshme të bëjnë ekzaminime për të parë shëndetin e kockave të tyre. Të gjitha gratë në periudhën e postmenopauzës, në moshën 65 vjeç, të cilat kanë faktor rreziku për osteoporozën. Gratë në periudhën pas menopauzës kanë më shumë fraktura. Gratë që kanë sëmundje të tjera që mund të shkaktojnë osteoporozë. Po ashtu edhe burrat kanë fraktura ose sëmundje, të cilat mund të shkaktojnë humbje të masës kockore.
Deri më tani nuk ka shërime për osteoporozën. Trajtimi i osteoporozës përfshin dalimin e humbjes së mëtejshme të kockave dhe forcimin e kockës që tregon shenja të dobësisë. Parandalimi i osteoporozës është shumë i rëndësishëm. Ushtrimet janë të rëndësishme për të ndihmuar në përmirësimin e forcës dhe ekuilibrit të muskujve. Ushtrimet me peshë gjithashtu kanë të bëjnë mirë, sepse ndihmojnë për të forcuar kockat. Konsultojeni me mjekun tuaj për dhojën e kozgjatjes ushtrimit, i cili është i drejtë për ju. Pirja e duhanit mund të rezultojë në humbjen e kockave. Në pacientët e prekur nga osteoporoza, kjo mund të përshpejtojë procesin e sëmundjes. Gjithashtu, ul nivelet e estrogenit tek femrat, të cilat mund të çojnë në menopauzë më të hershme dhe humbje të mëtejshme të kockave. Efekti i alkoolit dhe kafeina në osteoporozë nuk është i qartë. Për ruajtjen e shëndetit optimal të kockave, është rëndësishme që të reduktoni konsumimin e alkoolit dhe kafeinës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Por çfarë duhet të dinë femrat për osteoporozën dhe pse ato janë më të rrezikuara? Osteoporoza është sëmundja e kockave, e cila karakterizohet me rreziqet për fraktura, sidomos tek femrat në menopauzë. Fatmirësisht mund të merren hapa paraprak me qëllim që të zvogëlojnë rrezikun e paraqitjes së osteoporozës dhe të parandalojnë fraktura serioze, të cilat janë pasojë e kësaj sëmundje. Për mjekimin e osteoporozës, ekzistojnë barna të cilat mund të ndihmojnë kockat tuaja të bëhen më të forta dhe në këtë mënyrë të zvogëlohet rreziku për fraktura. Çdo e dyta femër, në çdo i pesti mashkull është i rrezikuar që të përjetojë një frakturë, që mund të jetë si pasojë e osteoporozës. Lëndimeve të vogla, të cilat e personat të shëndetshëm nuk shkaktojnë thyerje. Te personat me osteoporozë mund të shkaktojë thyerje, sidomos atij të legenit, unazave të kurrizit dhe të parakrahut. Në menopauzë, vezore nuk prodhojnë më estrogen, i cili i mbron te kockat. Nga ky moment fillohet procesi humbjes së masës, sidomos asaj kockore. Diagnostifikimi. Osteoporoza diagnostifikohet me matjen e dëndësisë së kockave të shtytës kurrizore dhe të legenit me aparatin TEXA. Është me rëndësi të dihet se gjatë këtij fotografimi nuk ka rrezatim dhe se zgjatë vetëm disa minuta. Mosha nuk është i vetëmi faktori rrezikut për osteoporozë, por ka edhe disa faktorë të tjerë. Mënyra jetesës, sëmundjet të tjera dhe përdorimi i disa barnave mund të shkaktojë paraqitjen e kësaj sëmundje. Ekzistojnë barna të cilat mund të rrisin dëndësinë minerale të kockave dhe të zvogëlojnë rrezikun nga fraktura. Mosha është një faktor risku për osteoporozë. Ajo mund të shfaqet në njerëzit të gjitha moshave, por është më shumë e zakonshme te moshat e vjetra, më shumë se tek moshat e reja. Arsyeja është kalimi i moshës dhe trupi zvogëlohet. Mundësia e thithjes së kalciumit është shumë më ulët. Gjinia. Rreziku i një gruaje për të bërë frakturë për shkak të osteoporozës është më e madhe tek meshkujt. Gratë kanë kocka më të holla se meshkujt, e shumë prej tyre humbasin kockat më shpejt pas menopauzës. Gati 1 deri në 2 gram i 50 vjeç që do të pësojë një frakturë është për shkak të osteoporozës. Hormoni estrogen tek gratë mbron kockat. Pas menopauzës, kur niveli estrogenit bie ndjeshëm, rritet humbja e masës kockore. Nëse një femër shkon në menopauzë me herët, rreziku për osteoporozë rritet. Kjo ndodh edhe nëse një femër heq vezoret, për shkak se vezoret prodhojnë estrogenin. Po ashtu edhe studimet kanë treguar se trashëgimia luan një rol të madh në shfaqjen e osteoporozës dhe thyerjes së kockave. Nëse njëri prej prindëve ka osteoporozë ose një histori të kockave të thyera, ka shumë gjasa për osteoporozë dhe thyerje kockash edhe tek ju. Gjithashtu, nëse një nga prindrit ka pasur një humbje të dukshme në lartësi, ose një shpinë të lakuar për para, ka shumë mundësi që edhe pasardhësit të kenë të njëjtin problem. Pesha e ulët trupore. Burrat dhe gratë që kanë kocka të vogla dhe peshë të vogël, kanë më shumë gjasa që të vuajnë nga kjo sëmundje. Por kjo nuk do të thotë se njerëzit me masë të madhe trupore nuk do të vuajnë nga osteoporoza. Kalcium është minerali rëndësishëm për shëndetin e kockave. Vitamina D është rëndësishme,
sepse ajo ndihmon në përthithjen dhe përdorimin e kalciumit nga organizmi. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpëndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu.